Kemi kapacitete të shërbimi inteligent. Kemi disa probleme të këmsëria e motorizuar, por ndërkohë që unë me sa di, me sa mund t'jap dhe informacion, janë në blerje sipër. Shqipëria ka bërë porositë për armatim për dronë të armatosur, tre kanë ardhur, ndërkohë që presin tjerë. Dron baraktar, pra, si që jenë ndjë një. Ani, këtë se morën vesh njërë këtë historinë e dronëve baraktar, i blem, si blem, erdhën, së erdhën, a kemi kapacitete ati? Po, kemi kapacitete, po trajnohen njerëzit, sepse kërkon infrastruktur. Unë mendoj që Shqipëria i ka gjitha kapacitetet njerëzore, po çështja është që fokusi i politikës duhet të jetë akoma, të bindet që, për shembull, nëse unë do të kem mundësi dhe do lëboj në ditët edhe në muajt në vazhdim që Shqipëria patjetër të ketë dhe ne presim që të miratojmë ligjin për rezervistët, është dhe një kushti NATO-s. Unë po bëj gati që të fus në parlament ligjin për forcat speciale, sepse është një forcë elitë me shumë rëndësi, jo pse unë kam shërbyer aty, po në gjitha luftrat e fundit kanë dhënë një rezultat shkëlqyer në fush betej. Ndërkohë që shohim nga ana e Serbisë, për shembull, nga si kemi bërë deri tani zotë Leo këto, se ju thatë janë të detyrimin atë. Pse nuk janë bërë? Nuk po ju them pse nuk keni bërë ju draftin. Po gjitha këto na shkojnë tek një lloj situate që nuk na nxjerr fort të mirë. Dakor, ne themi jemi pjesë e NATO-s, nuk kemi nevojë për këtë e na monitorojnë. Tjetër, po puna që dhe NATO kërkon funditës, atë kohën e vetë në rrasë do ketë një situatë. A duhet jetë ushtria jone para, pas të ndërhy NATO, apo në si është tani? Thash, e njësa në fjallën time, pra fokus i politik nuk ka qenë i fokusuar të ushtria. Pra opinioni publik, madje shpesher edhe në biseda me miqtë që unë kam pasur, më thonin, nuk na duhet ushtria, ne jemi vendi NATO-s. Pra gjithë, kjo mendësi ka qenë. Si, pa tjetër që shumë e gabuar. Forca speciale me një eksperiencë shumë të madhe. Dekor, këtë ma përmëndër. Ka komando shumë të mirë që kanë eksperiencë. Ka forcat e këmsërisë që kanë shkuar po thujse në gjithë misionet në Irak, në Afganistan, në Bosnjë, në Kosovë. Kjo është një eksperiencë e burimeve njerëzore. Ka shërbimi inteligent të ushtrisë. Investimeve, pra po thonë, ne kemi mungesë në infrastruktur, kishim mungesë në trajtimin financiar, por u bërë një rrugullim nga qeveria dhe kjo është për të përshëndetur, kemi rritë me 37% pagat ushtarakëve, presim që të rrisim prapë, ndërkohë që presim të miratojmë një vështirësi për strukturat veçanta, për pilotët, për forcat speciale, për komandot, për zhytësit, për ekspertët e ODIS, pra të eksplozivave, për mjekët që shërbejnë forcat armatosura, kemi një strategji për t'i motivuar. Dhe unë mendoj që jemi në rrugën e duhur, por fokusi duhet jetë akoma më i madh. Gatishmëri helikopterëve, në fakt, është një... Sa kemi sot? Diçka... Duhet vinë ministri... Ne kemi 5 helikopterë. A kemi 3 ministri në komision, të vitë... Po, po, e kemi 3 disa herë. Kontratat janë sekrete, sepse bëhen nga... Prokurimi dhe prokurimi është kompanije NATO-s që jemi në banë helikopterë, sepse kanë gatishmërin dhe dëna taktiko-teknike të operacionitetit të helikopterve. Ndërkohë, përsa i përket bazave ushtarake, duhet si edhe vëmendin tuaj, në kohën që ne ishim komunizëm, Shqipëria ishte shumë e fort ushtarakisht dhe normalisht duke qenë shumë e fort, mbrohej, strategia saj e mbrojtjes ishte kundra shumë shteteve. Ndërkohë që ndryshoj strategia me ardhen e demokracisë, pati një sërë problematika është ne u futëm NATO. Tani, ka shumë baza që Shqipëria sot nuk i mbron dot, apo nuk i mban dot. Pra, nuk ka kapacitetet bërime njërzore për t'i mbrojtur. Dhe, normalisht, në planin e përhapjes... Dhe një bazë vëdetare, bizë për biznesë, është rëzikshme, so ku jemi... Në planin e përhapjes e shpërndarjes të bazave, është dhe plani bazave vëdetare, ku mblidhet një komision me analist, me ekspert, oficer të lartë, forca vëdetare, të shtabit përgjithshëm, forca të amatosurat, Ministrisë Mbrojtjes, dhe presidenti, vendosin për këto baza janë i shërben operacionalitetit të forcave të armatosura, apo jo? Kur këto baza nuk i shërben, pra Shqipëria nuk ka kapacitete për t'i mbrojtur, për t'i zhvilluar, jam shumë dakord. Si koncept dakord, uroj që të zbardhet dhe sa më mirë dhe sa më shpejt. Por, në momentin kur ky këshill, këto njerëz, vendimarës, vendosin që këto baza nuk i shërben më operacionalitetit. Po ju si ushtarak, si më ndoni, është e drejt, përveç që ata mund t'a kenë bërë me gjitha arsyetimi. Shiko në çfarë situatë jemi sot. Shiko, kemi diçka, jemi përballë një fakti, ti mbajmë kot, i mund t'i vendosim në punë, apo mund t'a përdorim për diçka që mund t'i shërbej shtetit dhe kombit. Ndoshta, kjo lloj vendimarrje ka çuar këtu që, pra Shqipëria thash, për shembull, marr bazën e Sarandës, ne kemi pas në ndecë dikur, sot ne nuk kemi, dhe nuk kemi plan edhe për shumë vite që të kemi. Për këto